Efektet e karantinës, shqiptarët shtuan kafet, por konsumuan më pak cigare. Në muajt e karantinës, kur shqiptarët ishin të izoluar, bugjetit të shtetit i munguan 5 miliard lek jo për shkak të ulljes e importeve. Megjithatë, në muajin prill, kur u forcuan masat e ndalimit qarkullimit, sasia kafes e kafesë futur në Shqipëri u rrit me 250 tonë, ndërsa një rënje të letë pësoj duhani. Përshka këtë gjendë skriuar nga koronavirusi të ardhët nga doganat shqiptare në këtë gjashtë mujor kanë rezultuar më të ulta që prej vitit 2016. Si pas të dhënave zyrtare në këtë periud, u registruan në 68 miljard leg me një mos realizim prej 5 miliard lekësh. Pavarësisht kufizimit të aktivitetit ekonomik gjatë karantinës në muajin prill, është importuar dhe sasia më e madhe kafes prej 922 ton nga 676 ton që ishte në një muaj më parë. Sasia e cigareve ndërkohë shënoi një rënje në prill por duket pësuar sërishë të ngritje një muaj më pas. Edhe pse vendi ishte në gjendit jeshtë zakonshme që prej muajt mars, sasia kafes dhe cigareve, shënoj një ronje të lejtë krasuar me të njëtën periud të një vitime parë. Me gjitha të si 6 mujor, importi kafes ka rën me 20 tonë, ndërsa cigaret me 100 tonë. Karburantet ndërko kanë shënuar rritje me 3400 tonë, kjo dhe përshka këtë të qmimeve në tregun ndërkomtarë muaj pril, i cili korespondon edhe me muajnë që ekonomia unë bëllë plotësisht, ka performansen më të dobut pas i ka arritur të mbledhë vetëm 8.9 miljard lek nga 11.4 miljard që ishte parashikuar. Me rihapje në ekonomisë të ardhurat në qëshor u rritën duke shkuar në rreth 13.3 miljard lek, ndërkohë që në krasi me planin janë mbledhur 1.1 miljard lek më pak se në këto periodhë.